Oh, now if you don't know this. Un kamiku me familjen si shumica e shqiptarve, që në vitin 2002, në Itali, kam jetuar përvecë në Itali, do me të një periud të madhe, vitesh 18 vjet, kam jetuar në Spajnë një 2 vjet, kam jetuar në Karaibe një 2 vjet të tjera, dhe pastaj kam vendosur të kthehem me një ide më konkrete në Shqipëri. Konkretisht në Pogradec, sepse është vendlindja, është vendi ku ndjehema i ngrohtë dhe ka një afeksion shumë të madh për qytetin e Pogradecit. Ideatori dhe iniciatori i këtij projekti kam qenë unë, por kam patur mbështetje shumë të madhe dhe nga ortaku im aktual, që është djali xhaxhait Julian Zeka, i cili po si mua ka jetuar në Itali, jeton aktualisht në Itali dhe ai është një emigrant i cili po mendon që të rikthehet këtu në Pogradec dhe ka lindur gjithçka si një produkt, domethënë një për konsum vetjak me shoqërinë për të patur diçka kualitative për të konsumuar. Duke dhënë re se këtu në Shqipëri nuk kishte, domethënë kishte goxha produkte birre, po janë birra që gjitha industriale dhe është diçka që jashtë detit dhe jashtë oqeanit unë i kam provuar. Dhe duke më re që këtu nuk kishte një produkt të tillë, mendova ideja që shumë e lehtë nga anë biznesit, kurse nga anë pasionale ka qenë diçka domethënë që ka lindur në mënyrë spontane dhe kam vendosur që të krijoj një diçka origjinale. Dhe kam filluar me një sasi shumë të vogël, 50 litroshe, dhe nuk kishim një ambient ku ta eksperimentonim, sepse kur prodhon birë bën rëmuj, bën zhurm, bën, do me të nësh, gogja rikreative. Dhe që fa ndodhë? Kitë nga duesh e një ambient që të ishte dosh, ku mund të eksperimentonim dhe pa kryuar probleme njerëzve të tjerë, dhe kjo në ndodhë në shpia e gjyshit në Toplecë. Në lagjën të plecë dhe kur flisni me quna gjithë më ku je jam në gjyshin, në gjyshin, do shkojmë në gjyshin, do bëjmë birë, jemi në gjyshin. Edhe një moment kur më pyetë në rënë qëpë se o ta bësh biznes, si mund të avesh emrin në kësaj bire? Po bina e gjyshin dhe doli shumë spontane, natyrale. Birë artizanale në ratë parë do të thotë që ne përdorim produkte natyrale për birën, që produktet natyrale për birën janë shumë të thjeshta, janë katër elemente, janë uji, majaja, malt elbi edhe humulus. Nuk ka asnjë ndërhyrje industriale në këtë mes, apo të thotë, të gjitha këto element përbëjnë birën në mënyrë natyrale. Artizanale është edhe sasia, domethënë e prodhuar, por mbi të gjitha është dedikimi që i kushtohet, domethënë përkushtohet këtij produkti. Ne nisim me 50 litra, prodhim birë, në një mënyrë shumë artizanale dhe pasionale dhe pastaj duke ju shpën miqve dhe shokve, sidomos në Tiranë. Ata patën mundësin të japin dhe të njerëzve, turistve që kishin aty për ta provuar dhe më theshin nga mëngjesi që unë në shpia për shembull një 50 litroshe si dhurat për ta provuar, në darkë me merin telefon, me duen edhe 50 litra të tjerë, ndërkohë që kjo gjë nuk mund të ndodhë, se në 50 litra prodhonim në muaj, e kupton? Unë nuk e prisja që të kisha kaq shumë popularitet ose shitje, sidomos në Tiranë. Ishte një shtys edhe një kërkesë e tregut, në mënyrë shumë spontane, do me thënë, pa patur një studim mbrapa. Ne sot prodhojmë deri në 5.000 litra në muaj. Gjithmonë jemi një fabrikë shumë e vogël, për ne 5.000 litra është diku një arritje, sepse duke filluar nga 50 litra, të arrish në 5.000 litra do të thotë që ka një proces, një studim, një përkushtim shumë të rëndësishëm dhe një menaxhim shumë të rëndësishëm me kjo pjesë. Nga momenti që është provuar bira nga ekspertë dhe Shqipëria këtë favorizon se është një vend shumë i vogël dhe kontaktet janë shumë të afërta, unë kam patur një kërkesë gjithashtu zakonisht të madhe.
sot jemi lidhur me partnerë të rëndësishëm në Tiranë, të cilët na kanë bërë, sidomos publiciteti jon ka qenë domethënë llafi gojarist dhe kjo ka bërë një popullim shumë të madh. Në fakt ne sot në periudhën për shembull e pranverës dhe të balit nuk arrim dot ta mbushim tregun me atë prodhimin që kemi. Do them me plot zemër që tu në Pogradec mua më kontaktojnë falë social network, Instagramit dhe faqes tonë të Biraria e Gjyshit, më kontaktojnë në periudhën e pranverës dhe të barit, vinë shumë të huaj kastile në Pogradec vetëm sepse duan të vizitojnë fabrikën dhe janë kurios për të ditur si prodhohet bira në mënyrë artizanale. Plus që vlerësojnë faktin që një qytet të ktill krijohet diçka që është kaq origjinale dhe kaq e veçantë. Dhe më kanë ardhur shumë njerëz që më thëshin, kemi ardhur të shohim që realisht bëhet këtu kjo birë, sepse shumë veta më thëshin që mbase tregëtohet nga shit nga të tregëtar pogradecar, por prodhohet jashtë, se nuk ka mundësi që të bëhet një birë e tillë këtu në Pogradec. A ke mesazh për gjithë ata që sjellin për të ikur dhe çfarë do të thonë? Nuk kam një mesazh më të madh, kam një mesazh që nuk është vetëm moral, por është praktik. Të lesh vendin tënd, shtëpinë tënde, shoqërinë tënde, habitatin tënd për të ikur jashtë, më besoni, nuk është diçka e thjeshtë, diçka shumë e vështirë, se në krahun tjetër nuk shkon të gjesh parajsë, në krahun tjetër do hasësh me një më vështirësira. Dhe sot siç kanë vajtur punët nuk është as pak e thjeshtë, mbase në vitet 90 ka qenë më thjeshtë. Jashtë shumë e vështirë. Ndërkohë që Shqipëria është një vend ku më shumë se 50% e popullsisë janë në një mosh under 27 vjeç. Sa do të thotë që është një popull shumë elastik, që ne mund të ndryshojmë shumë shpejt. Dhe tregu ka mungesa shumë të mëdhaja produktesh. Dhe tregu kërkon, kështu që është shumë e thjeshtë që të krijojmë një ide dhe ta implementojmë në vendin tonë, sesa të marrim asgjën që këtu dhe të shkojmë një shtetit dhe të vend të roptojmë një shtetit. Kurse këtu mund të kryojmë diçka originale. Dhe në base bashkë mund të bashkojmë të kërkojmë diçka institucioneve. Sepse realisht fondet dhe mundësit ekzistojnë.